Ora shënon 9:34 minuta, destinacioni i ditës vazhdon të jetë Venecia, por ne kemi ndaluar vetëm për pakës që të bisedojmë për një event që do të zhvillohet në Tiranë dhe sa mirë që ka evente dhe festivale të tilla në Tiranë. Kemi kënaqësinë që të kemi në bord me ne drejt Venecias ditën e sotme një prej organizatorëve dhe pjesë e ekipit kreativ të festivalit, Indrit Ymeri. Mirë se erdhe Indrit, mirëmëngjesi. Mirë se u gjeta. Kënaqësia është e gjitha jona që të udhëtojmë bashkë dhe të flasim për një nga eventet që duket se do të mbledh të gjithë Tiranën në zemër të Tiranës. Kështu bëhet fjalë për një event i cili e ka edhe edicionin e tij të tretë apo jo? Po, jemi në edicionin e tretë të Check-in Fest. Check-in-i ka filluar në 5 qytete të ndryshme, në Tiranë, Gjirokastër, Korçë, Vlorë dhe Shkodër. Ky është edicioni i parë, po thua. Ky është edicioni i parë. Okay. Pastaj në edicionin e dytë ishim në Tiranë dhe Gjirokastër dhe këtë vit përsëri në Tiranë dhe Gjirokastër. Në Gjirokastër e bëm për këtë vit dhe e mbyllim edicionin e tretë me Tiranën ku presim që të jetë dhe le të themi pika kulmore e festivalit. Si po shkojnë përgatitjet deri më tani? Përgatitjet po shkojnë super, feedbacku është shumë i lartë, ka pasur kërkesë vërtet në rritje nga edicioni në edicion. Check-in-i është një festival që ndërthur muzikën me sportin, me kulturën, pra nuk është i segmentuar le të themi vetëm tek muzika, po ka disa aktivitete që bëjnë një le të themi një kompleks pozitiv argëtues për të gjithë. Festivali do të jetë i shtrirë në 3 ditë, në datën 29 shtator, 30 shtator dhe 1 tetor. Po. Përgjatë këtyre ditëve, për të gjithë ata që na ndjekin tani në Radio Travel dhe në Premium Channel, çfarë do të përmbaj? Më the që është një përzierje e shumë aktiviteteve, nuk është vetëm muzika, por e ndar në 3 ditë, më thuaj pak çfarë na pret në festival. Fillojmë të premten, në datën 29 kemi check-in elektronik. Okej. Okay. Jemi tek Piramida e Tiranës, një nga lokacionet më atraktive të momentit. U kemi një fest, le të themi, me një line-up DJ shumë të zgjedhur. Është një mix midis DJ-ve shqiptar dhe atyre të huaj. Kemi DJ ndërkombëtar me në krye të listës po përmend Falberg, okay. Sami Ferrer, Mir Laçi, që duket sikur është shqiptar nga emri, por nuk është shqiptar, është zviceran. Okay. Dhe e plotësojnë line-upin Leo Tico, Shadows dhe Tunes by Flo. Një mix shumë i mirë. Të gjithë këta në datën 29 shtator. Të gjithë këta në datën 29 shtator, një ditë kushtuar vetëm muzikës elektronike dhe të apasionuarve të kësaj rrymë. Perfekte. Në datën 30 pastaj kemi ditën e dytë të festivalit dhe është për dita e dytë është dita më e rëndësishme le të themi sepse ka më shumë aktivitete. Ka check-in off-road, është një aktivitet që i kushtohet sportit. Makinat 4x4 që parasysh rrugët e vigjera. Këto rrugët ku të del guri veshkave nga... Pa diskaliku, e kanë marrë për sipër edhe këto. Ka një adrenalin shumë të mirë këtë lloj aktiviteti. Ka të kërkesën e vetë, janë disa njerëz që kanë nevojë për adrenalin dhe e marrin aty. Është përveç këtij aktiviteti, është check-in treasure hunting, gjuhëtia e thesarit, le të themi. Okej. Okay. Dhe kjo është për ata që marrin pjesë në festival. Po, janë aktivitete të ndryshme, të ndara gjatë ditës. Të ndryshme, sepse janë 3 ditë. Po, to janë të shtunën. Check-in off-road është në orën 10:30 të mëngjesit, ndërsa treasure hunting fillon në orën 11:00, është një aktivitet që i përkushtohet më shumë kulturës, pasi fillon në një lokacion të caktuar dhe ti shkon aty, çekon informacionin e lokacionit, ajo të çon në një pikë tjetër. Pastaj nga aty në një pikë tjetër, okay. Është si tip loje. Aktivitet për gjithë ata që janë pranishëm, do kanë dhe aktivitete të tilla, të cilat do të jenë shumë interesante. Po. Për sa i përket ditës së tretë, jam shumë kurioz. Nuk dëgjova kush këndon ditën e dytë, Marcel. Po. Se ato po prisja. Po, e duam me këtë. Ditën e dytë është Eugen Bushpepa. Pa pra. Boyken Lako. Faleminderit. Grupi Sygjin. Faleminderit. Aurel Gjini dhe Ben. A jemi në rregull tani? Ditën e dytë okay. I kemi kushtuar koncert muzikës rock. Për të gjithë ata, absolutisht, ndër emrat më të rëndësishëm të muzikës rock për momentin. Dhe pastaj në ditën e tretë? Në ditën e tretë kemi një aktivitet që quhet Check-in Talks. Okay. Ky është një aktivitet i drejtuar pak më shumë të ardhmes, le të themi. Pasi ne festojmë, argëtohemi në të tashmen, po duhet mendojmë edhe për të ardhmen e qytetit. Dhe tema e këtij viti është qyteti inovativ. Dhe si mund të ofrojmë zgjidhje të reja për ta bërë qytetin Tiranën në këtë rast akoma më shumë të rrejse për turistat. Për të folur mbi këtë temë, është një panel i zgjedhur, le të themi, midis aktorëve të fushës publike dhe private. Perfekta.
Dhe do të kenë mundësinë që të zhvillojnë kështu edhe ide dhe të diskutojnë me njëri tjetrin. Për të gjithë ata që duan të bëhen pjesë, si mund të sigurojnë biletat? Biletat e festivalit gjenden tek faqja gowild.al. Aty ka bilet 2 ditore, kushdo që të marri pjesë dhe të premten tek muzika elektronike dhe të shtunën tek muzika rock. Ka dhe një ditore në varësi të preferencës të gjithë secilit. Gowild.al, shkon te websajti, shumë e thjeshtë. Perfekt. Për ta bërë. Dhe ne i ftojmë të gjithë ata që e kanë në plan të kalojnë fundjavën e bukur, se jo, të mos e bëjnë tani rezervimin e biletës së tyre. Të falenderojmë pafund që ishe në bord me ne sot për të udhëtuar drejt Venecës, ti Indrit do rrish me ne, besoj. Derisa të arrijmë në destinacion. Ju falenderoj. Do rri, po do ndalojmë një herë në Tiranë, pastaj shkojmë. Ndalojmë një herë të check-in, bëjmë check-in te check-ini, pastaj shkojmë në Venecë ku duhet. Patjetër. Ju mos u largoni, qëndroni me ne sepse na kanë mbetur ende disa minuta udhëtim.